Mi idjemo një maldinja të rilë sësët, jena me një video 3 ku kina me lu Parap me horror djem. Për fondësot e horrorit djem, është kjo luja nuk është e re, është pej 2020-ës, po ndoko të kërkush nuk e ka lu ose ka bo video me kitë luaj djem. E bëhet fjallë për fazmofobia djem që që do të me bo na është me shkune për shpia po në për venat të malkum prej fantozma edhe me shku me këshyr me gjithë se qëfar fantozmi është edhe na fitojmë. Ta është të djemë që kjo është veni jem kishe, të fleje pje ho, kjo është kamjuni jem, që na e morëm kontratën se qëfar veni kja me shku me nëzonë. Fantozmin, na do të munisë me qatë kamjen. Këto djemë lujta pak basket, po t'ju i be asë një kësh nuk e dhash. Pët, hëp, jetë t'ju i be, hëp. Okej, djemë, shkujna, ju spjegaj kejt njo ka njo që shkon ke luj, edhe pse më të se kum lu, po nuk ka lidhje, na kina me lu bashk. Që tu jenë në mapat që na kina me shku, shembol, mujna me zgjith, qëto, kjo është një shpijem keqe, kjo është një banes, një shpij, prap një shpij, një shkoll, një fabrik, këtu të ka kanë dhe treja. Kjo është, burgi djem, po këtu e në vendet mëlloja ku normalisht du të me lu bashk me shok. Ma shumë se 3-4 veta du të me konë, na shkujna djem me të matë, venin ma të vogël që mujna dhe vetë me bo. Kështu që e morëm qëto, shkujna. Okej, që kjo është djem mapa që kja me shku. Vështësia e lojës djem është ju edhe amater, kështu që mundët dhe me konë e shtirë. Po ju edhe qa që e shtirë që jemi natut këgja shumë. Nëse do një e provoj e latë profesional djem, që i bjen ku që Nightmare, e ki profesional Nightmare Insanity, i bjen pu diçka e të mërshme, që s'mun është vetën me kry, po na shkujna me matletin këgja i letë, që kjo jo mën, kontratën e kina bo, shkujna t'i këshyru më djemë që qëtu, kur hina loja u spjegaj se qa vynë. Na shkujna djemë, kështu që e pravojna se qëfar, a kina më tut, a kina me mujt me fitu lojen. Okej, na orë djemë, okej, qëtu në altë është djemë emni i fantazmit, Josef Skinieri. Response to everyone që i bjen i përgjegjet gjdo kujna. Kështu që nëse i foli, i përgjegjet. Okej, këtu përshun jenë do farë misione. E para, e dyta, e treta. Këtu përshun have a member of your team. Okej, këtu përshun me konë me një shok edhe nëse e fitën bashkë me ta. Kjo e në gjejet si mision. Por nuk e kam kërkan, kështu që jem vetën. Get an average sanity below 25. Që kjo djem? Që kjo është saniteti? Zdi e thënë shqibit gjendja psiqike jem, ja, që shtash është 100%, që të me thonë jem i qëtësun. Po nëse bjen, janë i se bjen, i bjen që jem të janë i se mu stresu, nëjse kje trejta apet qashtu. Që kjo djem, të është vija është e kuqe, pëse është ketë poshtë që i bjen. Alo, nuk e kena nërvëzu fantazmin, ose nuk na u ka gjuhë. Që dhe me thonë, nëse janë i se hypë që ke të shkën qështu, hop, si kur rohja e zemrës, hop, hop, janë i se i bjen që e kena posën gatë ose e kena nervëzu. To jënë kate të shpiz, pas në pëdrumin, kate në e parë me salën e të, të rëdjem, që kjo është të djem të kalëzën sa metra e ki ljargë fantazmë. Kjo djem normalisht du të me full, une kur folis, pse, unë e ndrylli për me fol, edhe dhe i zët një drite kalter. Që i bjen, kur të ndrylli une, edhe foli, e ves, where are you, ose, can you hear me, edhe nëse më përgjegjet, atëhere, unë e shkruj, qëto, të jenë provat, edhe, spirit box, është qaj e që thash me fol. Ghost riding i bjen me vizatun fletore. Nëse vizatën fletore, atëherë e ki një provë. Nëse veni, freeze temperature, e shë që për i gojës djemë për qes oval, nëse oval ose fry me ftëft, i bjen që temperatura është nër 0. Minus, minus. Edhe unë e ndrydhi qëtë. Tash, një provë e kina gjojtë. Po, a përshë këtu djemë, tu jënë krejt, qëre, tu jënë krejt djemë fantazmat. Gjini, poltergeist, demoni,
Fantomi, këj këtu ju ndjem fantozma. Nëse une e gjoj një provë, që shembol keqa e me ovull minus minus, mrena një dhu me atë qa përdi, no, une e ndrylli qëtu. Ta shyrë djem, këtu e fantozmat, jenë zvëglu, ka ma pak tash fantozma. Po, nuk kena halo prova të mjaftushme për me di se cili është, a është që ky, a është që ky, a është që ky, nuk e dim. Edhe tash, nëse une e marrë qatë spirit box, që i bjen qatë farkutin për me full, e nëse ma këthen për gjigjen, full me mu, unë e ndryllë dhe qëtu, së është e dyta provë. Kështu që e këtu, u zëglu në edhe halo ma shumë fantazmat, nëse shkruun në fletore në sen, është prova e tretë, edhe fundit, që do me thonë është që ky. Po na, nuk e dim hale, edhe do të me shku. Që tu i kina senet e tona, unë përmanë dritën, që është, hopa, ona falë, hopa, hallak. Okej, okay, qëtu drita na vynë, na mujna me shku edhe me gjojt hasauni. E morëm qelësin të këshyrëm Skinner, ose Jozefi, këra me thirë Jozef. Okej, okay, e qelëm derëm, edhe shkojna. Okej, okay, që kjo është një shpia që na këra me hi. Okej, okay, qelësat i kena. E shtina qelësin edhe hi, mbaba. Okej, okay. Kjo është djem, që kjo lazeri i vjollëse është me këshyrë në përmure, a kalon në e shej. Nëse gjoja në e fa shej e dorës. E kira një probë. Na e shkunëm se s'për shuhëm sen. Okej, okay. Po mas pari e kësha lyp me shto. Josef, do you hear me? A blek, ma një bruda, a përmnin. Opa, moro më rima. Okej, Jozef! Po Jozef? Nga ma blok është foli. Normalisht du të me fol anglisht, nuk e di atë përgjigjit në tjetër gjuhë. Këto është vetëm kati dytë. Jozef, are you here? Jozef? Okej, Josef, pa blok a je këtë. Mos jetu pëshur. A tu e bo një tësh. A jetu lu kompjeter. Opa, di shkali viti. Josef, are you here? Meine Freund. Josef, kush e qiri dirim? Shajzim. Josef, are you here? Bruda, vi gjithë zgud. Na elqojna, mujna me qel. Up. Qeshmen, nëse e flisht qeshmen. Normalisht du të me bo fëtë, për nuk e kam kamerën. Se nuk e kom qel, hale. Josef, are you here? Wow! Më pa drëm ty i venu një kisa. Josef, are you here? Je je në garaj ma vërë një. Josef, pas ke posë të bovë në qërë. Opa, djem. Po marë frymë fëtëft, ovëll për qëtë pikuje, kështu që du me thonë, e kina një provë, edhe shkrujna, temperatura minus, kështu që një provë e kemë. Okej, okay, qëta është e këshyrëm. Ta s***a në nëmën. Djem ka herë talun qokën kë. Mënuat me tut. Jezef, mësë më të të blablen. Njëri mirjen. Sen, s'pë du pëjtë e. Më ka drejtë kapët. Jezef. I poshtër të kërë. Rënë në nëmën. Josef Skinner, are you here? Or are you not here? You can choose! Okej, okay, dje. Këshyrum më së pëgjojnë a najfar... Najfar... Najfar prove, më s'kallon najfar sheje me që drit. Ok.
este pe șosea. Opa, djem. Qure dura. Që do me thonë që tu nga të kom. E kesh një prov. Ultraviolet është qaj var. Tu s*** shua në unën. Om ligi. Pa du me dal. Pa du me shku të shpia. Shia në unën. Shajzë mbruta, ik, del, babule, del. Del se... U shkëja mu qëtësu pak. Renë në unën. U ka shashtëris. Ku, djemë, që? Që sa e kena nërvëzu, veç kjo? Bile që tash halon nërvëz është. Në karo... Gjendja psikike. Stresi. 60%. Huha. Okej, që ke provove patëm? Nuk nga vinë mo. Jo, a. Kje nuk nga vinë mo. Nga kishë vi yft. Qëto, asë kje nuk nga vinë, se kje është temperatura minus 0. Normalisht nëse bjen minus, është provë, po nga e patëm provën. Okej, ta shkja me shku, me shti, me shkru. Unë e kësha morë kamerën, edhe kësha lonë dykën. Okej, për morëm qitë lazer. Se dhe kje mundët me nani mu. Që që kja me shti me shkru. Ose me lazer mës pëmuna me po. What the hell? Qëtu ke? Okej, të këka pusht. Dhe në unën. Gjosef, a më nësh me shkru, bavljak? Can you write on the book, please? Pa, që të dykune? Gjosef, can you write on the book, please? Bëni dhe tyra. Gjosef Skinner, can you write on the book, please? Gjosef Skinner, you are a piece of shit. Normalisht djemë të kuptojnë edhe nëse shonë ose më nëshmi nervëzu. Joseph Skinner, your family is disgusting. Poshtë, poshtë. Okej, të këshyrëm. Shumë i kesë djemë. Vukëm të adhë jo. Okej djemë, po shkujna me hi, po hi mrena me kamirë. Edhe po të këshyrëm. Se, apo ka shkru. Që ku ma ka gju? Kofën, ej! U është duarë! U djemë. U ku? Të dykën e këm. Pa sharëp që të e këm. Që i rëzu këtë sen djemë që akon në kuzhinë. Joseph Skinner, në dhëmë jam. Ndo këtu hi në dhëmë. Joseph Skinner, write on the book. Oh.
Shtu nga të kam. Shumë i kez jem. Ti është dy këndi jem. Shtuke, shtuke. Puuu. Djem. Averi nuk pëdën me dol. Unë nuk isha reziku. Djemën e mo nuk isha net, se si jem të i dit. Halo është unë kërku. Unë nërvëzu. Unë isha dol. Edhe e kisha qit një prov prej meje, po se pret të lypëm se cili e lypëm gjinin se qëto dy prova i kena. Hantu mënët me kon të provojnë a hantu qa është. Ku a hantu? Ha. Okej, okay, djem, që mënët me kon qyky. Se hantu është një fantazëm i rallë që mund të mugjin në përvenat ftofta. Kështu që më erdhna, ke ftoft. Që të qa frym ose ovull ftoft, ftofti i bën shumë nervaz. Kështu që çdo herë, këtë unë amit apo. Okej, okay, forca e tyne është që temperaturat të ullëta që ke ftoft më erët, i ushtin që tyne që të fantozë me levit ma shvejt, me konë që kjëllja. Unë isha shumë me qëta, se unë e pëtut në nuk hima. Kështu që edhje, ne marëm qëta, i marëm qelsat, e mshilën dherën, i dhujnë e bye bye, edhe na shkojmë. Isha Allah që i kjo edhje. Gjezef, ditën e mirë, më blek. Puna jam u kry. Okej. Puuu, në unën. Djem, pa, nuk të ka ka konë hantu, po konë gjini, se u habita. Më habiti që e ftëfti që ke, e që u livet ke shumë shpejt. Sa e vëke në dhëmë të onë që kesh që ato, sa e një isha në kuzhin të i rëzhu senet, unë habitin. Po, sido qëfti këna fitu 100 dolarë. Që që djemë, une e kisha përmbyllë qito videon, edhe tjetën videon, nëse keni qef, e nëse ju ka përqy loja, muna me shku me ma të qëmbo, me dhija me fëstën bardhë. Qëtu mundi me po, djem, kjo ke një fantozëm ma i fjesht. Po mundet me qëllu, djem, dhija me fuston kështu të hesë si mot. E që aje, ku e anon, në më rrugë zemra qëtu, më lëqen në shpirti, papa. Kështu që djem, fajndeje që keni këshu qitë video, i shola ju këm tut, ose jeni tut. Edhe në tjetër në video, djem, kërë me bli ma shumë sene, se unë vyke kamera, po zdisha ku është, cila është, që me qitë kamerën në përdhoma edhe me këshu nëpë në kompjuter në kamion. Po, në tjetër në video djemë këra mi provu edhe tjera sene, se këtu kënë ma të thjeshta. Edhe djemë me qikaq, unë ju përshëndes edhe shihemi në video tjetër. Peace!